Zotin Urizi, ju e ku do fokusoheni te programi juaj? Pari, ju për të nimu zotin Doga, sepse është i zoti vetë, e majta me djathën në botë, në mënyrë filozofike, ndahen familia, prona, besimin, zot dhe adeo. Të majtët, kërse i kanë. Kajtë të atë që thonë ju, leke pëqenë. Me pronën nuk është se janë shumë të lirë, të majtët po adeo. Djata, djata. Jo, po them. Internacionalizmi nuk është se një fat dhe. As zoti. Jo, një akshu në rrë, po kur vjen puna... Ateizm nuk e kam problem këtë punën e familjes. Atëre, po, zoti Murizu, po e bje vetëm një shëmbu. E majta europiane ka votuar gjithmonë për luftën, qoftë në Gjermani, qoftë në Itali, po flasë për luftën e parë dhe dytë botërore. Do me thënë, nuk është se është kaq internacionalizëm, me gjithë klasë e majta. Se di eksakt se sa të majtë kanë qenë para 45-ës, kërë i mori në dorë Stalini, gjysmën e Evropës, ke di eksakt se sa ka qenë po flas për të majtë, nuk po flas si filozofi. E majtë, unë në konceptin filozofik, si qërë. Ok, da por, internacionalizmin e ka. Pra, unë jam i qendrës djallë, edhe në bindje dhe nga raja nga vion, edhe si ishtë dhe me lusi për desë. Dhe familjen, pronën, besimin zotë, dhe unë i kam si katër kolonë që nuk du të talet kush me ta. A i këtë talet, ka nga tru derë. Thot jam i partisë së qendrës djallë, apo kujtë di unë, por, për krap poligamin, për shakur, di, nëse këto që thoni ju, të leke pëqes. Kam asi i gjome. Leke pëqes, në fatë, të shemë i plotë. Se di, më shkurt, se okay, po. Nuk ja dit emër për emër që t'ja rëndis shkrajat e para. Po këshu e kam qef t'i quaj. Se shik më mirë nështë si pas zhargu tim. Dhe nuk kam asi i gjome, ta. Ato qofshin mirë si që është. Edhe me disa miqë hipokritos nobist, kur unë debatoj miqësisht të valinë, që po hapim i temë kotë të shqitë. Jo, së është temë kotë, është ndër pikat e programit edhe në botë. Këtë programit kujtë? I të majtës, i përplashjeve, të drejta. Ta, e ullonë zotë të kate vullnet, në bashkimin e Europianë është i ndërtema, se sa... Pra, kush është ideja? E keve ndërtema të integrimit. E majta i ka dhe në qeveria, ke përshështë përfasum, ka nuk... Bethoj që... Shënë të djatë, pra. Nuk e kanë natru derën, atë se nuk ma letë ta maroj. Po, të lutem. Kanë natru derën. Tru derën dhe se ty është bëj i farë mish mashi se këtu këne nuk është se ka të djatët majtë që ndajnë me konceptin të këtyre katër kolonave. Në gjitha drejtime. Këtyre hipokritve, snobist, që janë këshu gentil, me fjalë, kam patur rastin miqësisht të debatoj me ta, dhe duke ju thanë, jore, qa ke në shpi? Mjërditorët ka një shprejë, që thonë, ta shtërëngosh tjetërin duke menu thikën me dy maja, sa të hyjë ty, të hyjë dhe tjetër. Pra ke shpi i vajzë të fali zoti, a do të mftosh në dasë mu nëse vajzë ajo të martohet me i vajzë tjetër? E i kanë shku djerë së dofta. Pra, mos bëjmë dërë, dhe do me qenë ti pro përëndimor, e unë kam thonë mes parlamentit dhe themë prapë. Nëse përëndimi në dashka për këtë loj avantajji, unë dhe ikin Afrikë. Në rujtë zotë, unë janë frikacak. Në kjo loj variant.